shqiptarët në Presidenti i Republikës Bojan Nishani nuk ka parë element që mund të cënojë sigurinë kombëtare në letrën e kreut të Komisionit të Sigurisë Spartak Braho. I ftuar në 5 pyetje, Nishani u shpreh se problemet e shfaqura në letër ja ka adresuar prokurorit të përgjithshëm dhe kreut të shesh, për të cilat tha se nuk ka marrë ende një përgjigje. Unë nuk shihja ndonjë element për të shqetësuar në lidhje me sigurinë kombëtare, nëse do të shihja vërtet një element Po një shqetësim tjetër më pak të rëndësishëm. Por unë jam i detyruar që çdo adresim që i bëhet presidentit të Republikës ta trajtoj në mënyrën më serioze të mundshme dhe menjëherë jam adresuar prokurorit përgjithshëm, jam adresuar shërbimit informativ për sa kohë bëhet fjalë për çështjet e sigurisë kombëtare dhe sigurisë së vendit për të trajtuar të gjitha pretendimet e asaj dhe pres të marr ende nuk kam marrë ndonjë përgjigje apo ndonjë rezultat të punës që mund të kenë bërë këto dhe institucione. Kreu i shtetit tha se ka takuar kryetarin e kuvendit Ilir Meta pasi Spartak Braho kishte dërguar letrën, por theksoi se nuk ka diskutuar për përmbajtjen e saj. Gjithashtu Nishani tha se dekriminalizimi është një emergjencë për sistemin e drejtësisë, pasi sipas tij ka prokuror dhe gjyqtar të korruptuar e politikanë të inkriminuar. Dekriminalizimi është një emergjencë, nëse reforma në sistemin e drejtësisë është një nevojë shumë e madhe, dekriminalizimi është emergjencë, sepse është e vërtetë që kemi prokuror dhe gjyqtar të korruptuar. Dhe shumë të korruptuar, por ama kemi politikanë në parlament të inkriminuar, dhe ky është një ndryshim shumë i madh. Në sistemin e drejtësisë nuk kemi gjyqtarë të cilët kanë qenë përfshirë në trafikun e drogës dhe në vrasjet të pretenduara. Pra, aq më tepër që në fund fundit parlamenti dhe politika janë vendimarrës për shumë fusha të sferës jetës qytetarëve shqiptarë. Lidhur me hetimin ndërkombëtar të CEZ, Nishani theksoi se nëse palët bien dakord për një hetim ndërkombëtar, kjo do të ishte më e mira për vendin. Pasi ka një dozë pavarësie dhe besueshmërie më të madhe, sesa një hetim nga institucionet e drejtësisë shqiptare. Dhuna nuk çon asgjë kundi.